Sistemi amerikan i drejtësisë tregon se është i pavarur nga ekzekutivi. Një gjykatës në Shtetet e Bashkuara thotë se grumbullimi i fshehtë i tabulateve të miliona amerikanëve nga qeveria ka shumë të ngjarë jetë antikushtetues. Në përpjekje për të parandaluar sulmet terroriste kundër Amerikës, Agjencia e Sigurisë Kombëtare për shumë vite ka grumbulluar numrat e telefonave të miliona njerëzve, thirrje telefonike dhe gjatësinë e tyre, por jo përmbajtjen. Por gjykatës Richard Leon në Washington tha se ai nuk mund të imagjinojë një shkelje më arbitrare të privatësisë së njerëzve sa mbledhja e informacionit të tillë nga qeveria pa miratimin para praktikë gjyqësorit. Në një vendim të gjykatës që sfidon survejimin, gjykatës Leon tha se spionazhi me siguri shkel pjesën e kushtetutës së Shteteve të Bashkuara, e cila ndalon kontrollet e paligjshme. Gjykatës Leon nuk e zbatoi menjëherë vendimin e tij, duke i dhënë qeverisë një shans për të apeluar vendimin në një gjykatë më të lartë.